Ndaj me e kanë bo, dëmën, presion, kanë bo krim, ndaj me e kanë, jën ka bo në trysni që unë eventualisht më shpërngull nga Kosova, kanë bo krim... Kush po bo në trysni më shpërngull nga Kosova? Plani Osmani. Çfarë presione? Atë, presion, dëmën, sepse këtu vetëm mbi mbrëmshit, kur kanë lexuar njerëz të mi, misë mi, titujt. Po mund t'jenë... Mund t'jenë shpesh lojmet e tila që raportohen e protokolle mi bazat të burimeve dhe mund dolin të pasakta. Ja, kompletin pasakta. Komplet. Prandaj e keni rastin të flisni dhe të tregoni të vërtetën e se si. Ndaj me ka bo krim ekonomik, sepse une prej asaj pagë që kam pas garantume për 4 vjet, kam ushqy fëmijët e mi, familjen time, ma kanë dalë pagën, kanë bo krim emocional, kanë bo krim shëndetësor, e ma vonë do të flasë në gjëkat për krimin shëndetësor që ma kanë bo. Kanë bo krim, dhe më thonë, gjithanshëm.